Para së gjithash, dëshiroj të falenderoj Kryeministrin Edi Rama, ministret e pranishme dhe të gjithë delegacionin e qeverisë shqiptare që gjenden këtu me ne sot. Së bashku me Kryeministrin Rama, ne kemi mbajtur, kemi drejtuar sot mbledhjen e parë të komitetit të përbashkët përhershëm për çështjet ekonomiko-sociale mes dy vendeve tona, të cilin e kishim lançuar pikërisht para një viti me rastin e vizitës sime në Tiranë. Dua të falenderoj kolegët që kanë marrë pjesë në këto punë, ministrin e infrastrukturave Enrico Giovannini dhe ministrin Cingolani të tranzicionit ekologjik dhe kolegët e tyre shqiptar. Si objektiv, ne kemi përforcimin e marrëdhënieve tona për të bërë një hap tjetër të rëndësishëm cilësor në bashkëpunimit me dy vendeve tona. Ky rëndësi strategjike nuk vjen vetëm si detyrim nga lidhja që kanë dy vendet tona, po edhe përkatësia në bashkimin evropian, prandaj unë dua të konfirmoj mbështetjen tonë për Shqipërinë dhe për popullin shqiptar në rrugën drejt antarësimit në familjen evropiane. Shpresojmë mbështesim hapjen e negociatave për antarësim që para fundit të vitit do jep të kjo një mesazh besimi dhe optimizmi për të gjithë rajonin e Ballkanit. Shkëmbimi që patëm sot në komitet ka qenë shumë frytëdhënës. Dua të falenderoj të gjithë kolegët për propozimet që bashkëndam. Tani kemi objektiv që në muajt e ardhshëm të kemi operative idet, dhe për këtë sot ram dakord për një plan veprime që të konkretizojmë angazhimet që kemi ndërmarrë në të gjitha sektorët strategjik, pra infrastrukturë dhe tranzicion ekologjik. Do në pa disa perspektiva të rëndësishme për bashkëpunimin tonë në sektorin e infrastrukturës, flitet për strukturë për modernizim që kryeministri Rama i ka vënë tashmë në kantier, dhe ne si italian duam të jemi protagonistë të realizimit të tyre. Mbi këtë kemi mund të mbështetemi në praninë e sipërmarrjeve italiane që veprojnë në tregun shqiptar, duke dhënë një kontribut në rritjen e punësimit dhe në rritjen ekonomike. Unë kujtoj që Italia është furnizuesi, furnitori i parë, është klienti i parë i Shqipërisë, dhe kjo gjë na bën shumë krenar. Tema e tranzicionit ekologjik dhe rëndësia e ndërhyrjeve që ka bërë Italia në këtë sektor, falë edhe kooperacionit italian, prania në tregun shqiptar të shumë sipërmarrësve italian dhe perspektiva integrimit nëpërmjet linjës e interkonjeksionit Shqipëri-Mali, zinë që në këtë drejtim. Përfundimet e konferences mbi klima në Glasgow konfirmojnë përparsin që bashkëpunimit në këtë sektor ne të japim një rëndësi si në rafsh kombëtar, ashtu edhe evropian. Nga ky këndvështrim, Italia dhe Shqipëria mund të kenë një rol udhëheqës në të gjithë Ballkanin Perëndimor, edhe përmes planit për zhvillimin ekonomik të lançuar nga Komisioni Evropian. Falë zhvillimeve që nga të gjitha aktorët e përfshirë, duke falënderuar sërish të gjithë ata që morën pjesë, do të doja t'ja jepja edhe një herë fjalën kryeministrit Rama. Të lutem, Edi. Faleminderit, ministër. Faleminderit i dashur Luigi, që një mbyllje mjaftë domethënëse e kësaj dite, e këti komiteti të përbashkët, ku ne mundëm të trajtonim tema konkrete, veprime konkrete, dhe të identifikonim rrugtime konkrete në drejtime me interes të përbashkët. Dhe unë jam shumë e kënaqur për këtë ditë. Ka filluar në Palatin
Kigi, kryeministri, dhe pastaj vazhdojnë në takimet bilaterale dypalçe të ministrave dhe të atyre që nuk janë këtu të pranishëm, por që sidoqoftë përfaqësojnë disa kolona, shtylla të rëndësishme të bashkëpunimit mes Italisë dhe Shqipërisë, që janë temat e drejtësisë, të sigurisë, më në fund për të mbërritur në këtë punë të përbashkët mes nesh, që unë jam shumë i bindur që do të sjell fryta konkrete vitin e ardhshëm dhe unë shpresoj shumë që të mund të jem pjesë bashkë me të tjerët këtu. Do ju mirëpresim ty dhe të gjithë ministrat e përfshirë për të vazhduar punën së bashku në brënda kësaj jave italiane që duam të organizojmë. Po, e provova. Që duam të mbajmë të organizojmë për qershorin e ardhshëm. Nuk dua të hyj tani në hollësi për të mos i lodhur më shumë ata të cilët na kanë ndjekur në këtë punë edhe duke marrë shënime edhe duke ndihmuar si para ashtu edhe pas si ashtu si ambasadori i shkëlqyer italian në Shqipëri që shpresoj që në fund të misionit të ti mos ta lëri Shqipërinë pa pasaportën shqiptare, ashtu siç ka bërë një mik tjetër që sot është në, le të themi kështu, në shkallët më të, në katet më të larta të kësaj ndërtese. Faleminderit Luigi, faleminderit Fabrizio, ju falenderoj të gjithëve dhe miropafshim së shpejti në Tiranë, ne që nga nesër do të vazhdojmë të punojmë mbi këto projekte që nga hekurudhat tek projektet që kanë të bëjnë me ekonominë detare, projektet infrastrukturore dhe të energjisë, pastaj bujqësia, tranzicioni ekologjik, turizmi, kultura dhe me radhë sigurisht pa harruar për atë që tha më parë për këto shtyllat që kanë karakterizuar gjithmonë si pikë shumë të rëndësishme të përbashkëta bashkëpunimin tonë, siguria dhe drejtësia. Faleminderit shumë. Faleminderit, ju lutem.